Në formularin e paraqitur ka një lapsus, siç mund të verifikohet lehtësisht, pasaporta amerikane ka 9 dhe jo 7 shifra. Pasaporta me numër 0160138 është pasaport shqiptare. Kjo pasaport i përket Lulzim Bashës. Lulzim Basha ka patur gjithmonë pasaport shqiptare. Lulzim Basha nuk ka patur asnjëherë pasaport amerikane. Lulzim Basha ka përmbushur me transparencë të plotë të gjithë deklarimet e tij pasurore.